Po prandaj, prandaj dhe logjika që mund të jetë shumë normale jona, është një logjikë që mund ta përdorin shtetet ndaj si shtetet e bashkuara të Amerikës, nuk mund ta përdori nuk mund ta përdorin vende që kanë rënë dakord parimisht për këtë mënyrë. Zoti Spajo, duket se Serbia i intereson kjo situatë, madje është e lumtur me këtë situatë, me këtë status quo. Po Kosova, a intereson të vazhdoj kështu? Jo. Dhe apo bën ai sa duhet ajo për të marrë maksimumin në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar, se vetëm ne nuk marrim dot as Shqipëria as Kosova asgjë. Dëgjoj. Që servisi intereson që situata status quo është që ta kaloj krizën në Ukrainë. Momentin që të kaloj krizën në Ukrainë, të fitoj kohë, për dhe më thonë, të paktën Serbia shpreson që do të vinë ditë më të mira për të, dhe pazari për të do të jetë më i favorshëm. Kosova do duhej të nxitonte, dhe më thonë, sepse është një moment kyç, kur mund të kapet një pazar më i favorshëm për të, për shkak se Serbia është në ditë më të vështira. Tani, çfarë po bëhet, si po mendoj, çfarë do të kapet pazar, varet edhe shumë prej gjendjes në terren këtu në Kosovë në radhë të parë. Njëherë për një herë, pavarësisht hapave që ka bërë presidenti Vučić duke i larguar serbët nga institucionet e tjera, akoma veriu i Kosovës po mbahet nën kontrollin e policisë së Kosovës, pikat kufitare janë nën kontroll, kjo që nuk poshtrohet një pushtet legjitim atje, për shkakun që shumica e panorëve në veri të Kosovës nuk e në të përfaqësuar, por gjithsesi poshtrohet një pushtet. Dhe kjo në instancën e fundit është shumë më rëndësi. Dhe kjo në fund, kur të diskutohen edhe këto kompetencat të asociacionit, nuk më flasë për atë se çfarë mund të bëjmë tani, sepse tani Serbisi intereson vetëm me tablu emrin njëherë, me thonë që Kosova e pranoj asociacionin si koncept, si ide, e pastaj ajo në pazarët përfundimtare shkon duke i kërkuar rritjen e kompetencave për asociacionin, dhe më dhënë shkall-shkall, dhe në atë fazë dhe tjetë shumë rëndësishme, dhe më dhënë se kush kontrolon dhe qëfar gjende në teren. E këpëtanë.